Liçenorët kanë hedhur një hap të madh para që të ruajnë vendin e parë, kjo pasi kanë kaluar një pengesë të madhe në Bilisht, ku kanë mundur dhe vollin me rezultate 1-2. Ka qenë një ndeshje shumë luftarake, por progredecarët kanë bërë diferencë që në pjesën e parë, kur kanë shënuar 2 gola me anë të toplarit. Me këtë rezultat, liçenorët kanë fituar qetësi dhe siguri. Vendasit kanë luajtur mirë në pjesën e dytë, kur her pas here janë afruar golit dhe kanë mundur të shënojnë, duke ngushtuar diferencën, por pa forcën për të ndryshuar rezultatin. Liçenorët tashmë kanë një ndeshje tjetër në transfert me Elbasanin, edhe pse dy ndeshjet e realizuar ka qenë me fitore për ta. Për trajnerin Samuel Nika i Liçenorët duhet të jenë mjaft të kujdesshëm për të mos gabuar. Realisht objektivat tonë ishin më të mëdha dhe normalisht kjo bën një diferencën. Po me një fitore të rëndësishme, e cila na hap rrugë tash edhe për një finale që e kemi javën tjetër me Elbasanin, ku do të përgatitemi maksimalisht të dalim fituese edhe për Elbasanin. Po në përgjithësi ishte një ndeshje e mirë, e dominuar. Posedim topit në raste edhe në tana kuponita që ka një ndeshje futbolit. Me gjitha te, për balë kishim një në skuadrat më të mira, kështu që kjo e bënë edhe ma me blerë këtë tre pish. O, të mdretën, jena dy rivalet kryesore, të shena me pikë barabarta, normalisht ka për të ketë një ndeshje shumë e fort, një finale para kushme, cilën me pak fat edhe mendimin e Zotit na besoj se do t'ja dalim, do të thena me 3 pikë për këtë. Nuk mund të themi që kalon direkt, por do të hedhim një hap transition, mendoj që me një fiturë mund ta them që kena përshtu një 70% të rrugës që kena deri në fund. Theksojmë se një ndeshje përcaktuese për ta është përballja e drejtpërdrejtë me Elbasanin.